23% e rinis kosovare janë të papunë. Derisa, kritika kanë edhe për sistemin e arsimit në Kosovë. Kështu u tha të martën në një diskutim të organizuar nga Kongresi Kombëtari të Rinjeve në Kosovë në lidhje me mos implementimin e ligjit të punës, ku treguan edhe preferencat e të rinjeve se ku duan të punësohen dhe arsye që kanë ata për këtë zgjedhje. Shumica e atrive preferojnë të punojnë në sektorin publik. 70% e tyre e duan një vend të punës në sektorin publik, në krahasim me vetëm 23% cilët mendojnë që munden me punu edhe në sektorin privat. Por, problem për të gjithë këta punë kërkues, që synojnë institucionet publike, është se ata nuk ju besojnë fare këtyre të fundit. Arian Zeka, drejtori i Odës Ekonomike Amerikane, tha se dhe vetë punëtorët duhet të vedisohen dhe të mos punojnë pa kontrata. Sektori më i mirë janë jo, janë punëtorët. Ne kërkojmë ndihmën në shtetit vetëm atëherë kur acenohen drejtat tona. Nëse ne kemi një kontratë pune, po kolegu nuk i ka atë kontratë pune, e asnjëherë nuk e marrim mundi që të marrim numrin e inspektoratit të punës dhe ta raportojmë. Kërkesë të njëjtë me Zekën, po atje edhe krye inspektori. Inspektorati i punës natyrisht që ka rolin bazik për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit dhe respektimin e të drejtave të punëtorëve. Por inspektorati i punës, do të thashë që në vitin 2018 ne kemi gjetë 700 punëtorë pa kontrata pune, që unë kisha pritë që ata 700 njerëz me ardhë inspektorat punës. Ndryshe, nga shifrat aktuale, në këtë ryez u tha se Kosova ka numrin më të madh të papunëve në rajon.